Do të shkoj tek Eni Ferati, se në fakt edhe aty ka pasur zhvillime, Eni ndodhet në SPAK. Eni, të lutem, për para se të dalim tek lajmi zotit Lefter Maliqi, fillimisht do doja të flisnim për rastin e zotit Rakip Suli. Pse u shty thirrja e tij për në SPAK? Përshëndetje Sidorela, në fakt zoti Suli ishte thirrur për të paraqitur ditën e sotme në orën 12 pranë prokurorisë së posaçme, lidhur me një kallëzim që kanë depozituar për të këshilltarët bashkiak të Partisë Demokratike, lidhur me akuzat e shpërdorimit të detyres. Zoti Suli nuk është paraqitur për shkak se njoftimin për të paraqitur në prokurorinë e posaçme, ai e ka marrë me vonesë dhe në këto kushte është vendosur që të shtyhet për në datën 6 nëntor. Marrjan pyetje e zotit Suli, për cilin, me sa duket, do të ketë një verifikim të këtij kallëzimi nga ana e prokurorisë së posaçme, pasi antarët e Qytetit Bashkiak të djathtë në Kamës e akuzojnë zotin Suli se ky i fundit ka mbajtur disa mbledhje online të Qytetit Bashkiak, duke marrë edhe disa vendime që sipas tyre janë në kushtet e shpërdorimit të detyrës, por krahas kësaj akuze për mbledhjet online, këshilltarët e djathtë në Bashkinë e Kamës se akuzojnë zotin Suli edhe për abuzime me dëmshpërblimet apo procedurat e tjera të ndjekura nga Bashkia e Kamzës dhe për këtë ata i referohen edhe një auditi të kryer nga Kontrolli i Lartë i Shtetit në Bashkinë e Kamzës. Okay, mirë, për të folur për rasin e zotit Lefter Maliqi, që ta saktësojmë se normalisht lajmi në strishën e parë është Lefter Maliqi në SPAK, por realisht nuk është se shtirur zoti Maliqi si person që do të merret në pyetje, ai është në cilësinë e kallëzuesit apo jo, na trego pak për cilin rast ndodhi zoti Maliqi atje. Në fakt zoti Maliqi gjatë muajve të fundit, duke nisur që para zgjedhjeve lokale të 14 majit, ku ai kandidoi për Bashkinë e Kuçovës si kandidat i koalicionit Bashk Fitojmë, ka depozituar deri më tani 5 kallëzime në prokurorinë e posaçme, kryesisht kallëzime që janë kundrejt kryetarit të Bashkisë së Kuçovës, i cili u shpall fitues edhe në zgjedhjet e fundit përballë zotit Maliqi, konkretisht e kryebashkiakut Kreshnik Hajdari, por edhe kallëzime që ka patur lidhur me biznesmenin Pëllum Sadillari, të cilin zoti Maliqi i akuzon se në bashkëpunim me kryebashkiakun Hajdari kanë manipuluar zgjedhjet për Bashkinë e Kuçovës. Ditën e sotme zoti Maliqi bëri me dije që prokuroria e posaçme ka regjistruar një hetim konkret penal, e konkretisht ai nuk nguroi të japë edhe numrin e procedimit. Bëhet fjalë për procedimin 183 të vitit 2023, ku sipas tij pohetohet pikërisht abuzimi me tenderat në Bashkinë e Kuçovës. Nga ana tjetër ai tregoi edhe disa detaje të këtij hetimi, ku sipas zotit Maliqi është konstatuar, apo edhe nga kallëzimi i tij, ka dyshime që janë kryer tendera fiktive apo abuzime me tendrat, pasi sipas tij është shtruar asfalt mbi asfalt në territorin e Bashkisë së Kuçovës. Më tej zoti Maliqi krahas kësaj thirrje në prokurorinë e posaçme në cilësinë e personit që ka dijeni për ngjarjen apo në cilësinë e kallëzuesit, në fjalën e tij u ndal edhe tek abuzimet që sipas tij ka kryer apo po kryen kryebashkiaku i Kuçovës Kreshnik Hajdari, të cilin e ka denoncuar dhe publikisht se ka fshehur një dënim në Greqi, por edhe për abuzime të tjera. Eni, një tjetër çështje përpara se të falenderoj, dua të të pyes pak për rastin në Kepin e Rodonit dhe ndalimin që u bë po atë ditë për ish deputetin Mark Froku. A ka zhvillime? Në fakt, sot pritej që të zhvillohet seanca për vlerësimin e masave të sigurisë për 8 personat e arrestuar, ndërto edhe për ish deputetin Mark Froku. Jemi lajmëruar nga qykata që me shumë gjasa do të zhvillohen ditën e nesërme seanca për vlerësimin e masave të sigurisë. Megjithatë, burime nga prokuroria kanë bërë me dije që do të kërkohet masa e sigurisë arrest me burg vetëm për personin i cili dyshohet që ka qëlluar me armë zjarri në ajër, e konkretisht për shtetasin Besnik Toma, i cili ende nuk është arrestuar, por kjo mas do të kërkohet për të në munges, ndërsa për 7 personat e tjerë të vënë në pranga, ndërto edhe për ish deputetin Mark Froku, prokuroria pritet të kërkoj masën e sigurisë detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore, ndërkohë që hetimet do të vijojnë për këtë çështje. Kemi folur dhe ditën e djeshme, fakt në Euronews kemi publikuar dhe disa foto të momentit të përplasjes. Po shohim, jemi duke i parë në këtë moment. Palëve që pretendojnë pronsin për këtë sipërfaqe tokë rreth 5000 metra në zonën zonën bregdetare të Kepit të Rodonit, është një konflikt i hershëm në fakt, Sidorela, për cilin
ka patur disa referime në prokurori nga ana e policisë Durrësit, por që nuk ka gjetur zgjidhje në fakt në dosjen e ndihmore paralajmërohet që ky mund të jetë një konflikt i cili mund të sjellë pasoja të rënda apo ngjarje të rënda kriminale për shkak se të dyja palet pretendojnë që kanë një certifikat pronësie dhe asnjë nga palet nuk është rrequr, ndërkohë që kemi edhe një palë të tretë në mes e cila e shfrytëzon këtë hapësirë dhe e ka marrë me qira nga Kisha Franceskane. Atëherë, që të sqaroj vetëm diçka. Është e qartë ajo që theti që prokuroria kërkon ndryshimin e masës së sigurisë për zotin Mark Froku, pra të hetohet në gjendje të lirë, kam përshtypjen, kjo është kërkesa, dhe arrestin për shoferin e tij që është në kërkim dhe që thuhet paktën nga disa dëshmitar, të cilët kanë dhënë dëshmi edhe në intervista të ndryshme, që ka qenë personi i cili ka goditur me armë në ajër, sepse nuk ka pasur fatmirësisht persona që janë qelluar me armë. Tani, pse kjo dosje i ka kaluar SPAK-ut? Në fakt, kjo çështje nuk e ka kaluar SPAK, aktualisht pohetohet nga prokuroria e Durrësit, e cila ka kryer veprimet procedurale në bashkëpunim me policinë e Durrësit. Kemi patur një deklaratë në Mosgaboj në studion tuaj nga administratorja e kompanisë Albania Tourist, zonja Ana Shtjefti, e cila ka thënë që është një çështje, është një tokë pronë e sekuestruar nga ana e SPAK, por që nuk kemi një konfirmim zyrtar. Se këtë doja dia, pra, sepse SPAK-u do ndërhynte në një situatë të tillë dhe në këtë çështje kur nuk kemi të bëjmë, po themi me një grup të strukturuar kriminal, apo nuk kemi të bëjmë me ata persona të cilët SPAK-u i heton apo drejton çështjet e tyre. Ndaj doja ta sqaroja këtë pjesë duke marrë shkas dhe nga deklarata e zonjës Shtjefni. Eni, ke diçka për të shtuar apo të falenderoj? Jo, thjesht për të qartësuar këtë moment, në rast se kjo çështje do të ishte hetuar, po themi, nga prokuroria e posaçme, do të ishte godina pas me oficerët e PKR-së do të kryeni veprimet procedurale. Po për sa kohë që kjo është një çështje që pohetohet nga prokuroria e Durrësit, ndoshta hetimi dhe faktet penale që mund zbulohen në të ardhmen, patjetër që mund t'i kalojë edhe kjo dosje prokurorisë posaçme. Gjithmonë në rast se do të jenë ato kritere që parashikohet se kur ndërhyn SPAK. Faleminderit.